Pas njoftimit për ndotje të lumit Gjanica nga shkarkimi mbetjeve të hidrokarbureve, specialistët e seksionit për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare të DVP Fier, në bashkëpunim me ata të Agjencisë Rajonale të Mjedisit Fier Vlorë Gjirokastër, kanë kryer të gjitha veprimet e nevojshme hetimore dhe procedurale për të përcaktuar përgjegjësinë penale për ndotjen. Në përfundim të këtyre veprimeve, u referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasit KA 34 vjeç me detyrë drejtori qendrës së prodhimit të naftës Fier dhe SA 35 vjeç me detyrë përgjegjës i sektorit të dekantimit Patos në një kompani private, SHA. Procedimi në gjendje të lirë nisi edhe për shtetasin EB 61 vjeç me detyrë drejtori operacioneve të hidrokarbureve në një kompani tjetër private, gjithashtu SHA. Nga hetimet rezultuan se dy kompanitë private ku janë përgjegjës këta tre shtetas nëpërmjet aktivitetit të tyre në fushën e hidrokarbureve kanë ndotur ujrat e lumit Gjanica pasi kanë shkarkuar aty mbetjet e këtyre lëndëve. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Fier, për veprimet të mëtejshme procedurale, për veprën penale, ndotja ajrit, e ujrave dhe e tokës.